Shqiptari me flamurin kuqezi, vënë rresht të burgosurit, kush është mirditori që bën ligjin në burgun grek. Pamje të pazakonta janë publikuar nga një burg në Greqi, ku një shqiptar ka vënë rresht të gjithë të burgosurit duke vendosur ligjin brenda mureve të godinës. Video që është publikuar gjërësisht në rrjetet sociale mendohet se është xhiruar në burgun e Koridhalos dhe ka si protagonist Fabio Dushkun, njëri me origjinë nga Mirdita, i cili është dënuar me burg për jetë. Siç mund ta shihni edhe nga video, Fabio Dushku ka mbledhur të gjithë burgosurit dhe ndërsa mban një flamur kuqezi në dorë, u kërkon llogari. Reagimi i Dushkut ka ardhur pasi në burg dikush ka ofenduar shqiptarët dhe i riu nga Mirdita ka marrë në mbrojtje bashkombasit e tij. Bosi shqiptar kërkon që të mos ketë probleme në burg pasi në rast të kundërt do të përballej me reagimin e tij. Në fund të burgosurit binden dhe japin me duartrokitje miratimin e tyre. Fjalimi i Dushkut dhe duartrokitjet e të burgosurve tregojnë qartë se ligjin në këtë burg e bëjnë shqiptarët.